Mimi është këtu sot mbas një rrugë shumë gjatë. Qysh nga koha kur unë të me Mimin kishim një lidhje të largët, në kohë të largët, për shkak të prindërve. Dhe unë isha i vogël kur prindërit e Mimit vinin për vizitë te shtëpia jonë. Bashkë me Mimin, Mimi ishte një super kinge me flokë të gjata. Nga ato lloj kingesh që kur futet në jetën e një pubertari krijojnë fantazira. Dhe gjëja që bëja unë ishte, ne kishim një fushë basketbolli poshtë pallatit, aty poshtë, edhe Mimi vinte, unë dilja poshtë, bëj gjuaja që të regoja sa i Zoti isha për bërkosha. Po deri këtu, asgjë më shumë se kaq. Më pas shumë vite nuk u takua më, dhe pastaj Mimi punonte në sektorin bankar dhe erdi të punonte me mua në Bashkinë e Tiranës. Më pas historinë e dini, s'ka nevojë tash të bëj historinë e Mimit, po e rëndësishme është që edhe Mimi është një tjetër vajzë grua që është këtu për një arsye.